Foto më dishin faqet portokalli shumë. Si ku isha pjek. Se di. Alti, falinderit. Hamër Alti, gjuj 1000 pikë të bëj follow o drejq, nuk do followersin tim? Thank you. A? Falinderit shumë. Alti, Egla, grazie amo, falinderit o grupi. Po, se ishin dritat, ishin dritat, ishin dritat. Ama shumë bukur, më kanë trajtu shumë mirë. Ai është salon luksi njerëz, edhe klinika. Është tjetër nivel. Unë kam qenë dhe këtë tjerë, nuk jam nivelin asajt kur. Ha! Amore, tutto bene? Mi sta per cadere un dente. Oddio, cioni, no, davvero? Giuro. Ma un dente grande o piccolo? Qa është? Po e bja dhomit çunit. Ata uva mbava, o qia, no, no, no. Grupi herë trash, një sekundë. Fammi vedere? Për të nes dritën, o, 200 fije, o, mos o dhëmba. Vieni qua, një sekundë. Piano, quale, o, muovilo. Piano, o. Ok, non lo toccare, non lo toccare, është dhëmball, moj. Però ho un'idea per toglierlo. Eh? Un'idea per toglierlo facilmente. Cosa vuoi fare? Allora, ho visto un video che dice se mangi, se mastichi con tipo a un punto si staccherà, cadrà il dente senza che ti faccia male. Ma no, non mangiare sul dente, Matti. Magari non è pronto. Sta per cadere letteralmente. Amore, non è pronto in un giorno. Ma non era nemmeno in un giorno, è da tipo 3 mesi. Amore, un dente grande, non fare danni, eh. Quello là è un dente grande. Kjo është me fiksime, ma ke se unë, është dhëmbadha këtë. Ishe i madh, oj, aman, isha së është për quke dentisti, aman, se do shumë lek. E ma Shqipëri, unë, futi avionit, hec, po që në gjë që thyu dhomi. A, falë, u që gjë, harrova, tre lule, bo, bo. A kena tre lule apo jo? Ky insiston, ju do haj si për dhomi, do bëj që të mbi, tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule. Hecim, bravo, edhe dy, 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 dy. Edhe dy. A u rrit çuni, u rrit. Do mbadhe qumshi, a, do rritë tjetër, thua, a, si normale, normal se pa dhomë zëria, i Nina. Hajde dhe i lule, dhe i lule, dhe i lule, dhe i lule, dhe i lule. Sa shpejt rritën kalamojt. Po kalun 7-8 vjeç, hikin vitet. Edhe i lule. Edhe dy lule. Edhe i lule, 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 edhe i lule. Edhe i lule. Budallejt e TikTokut, ua se më pas kanë vonë mu. Aleksi. A, këta e gjele pirsat. Tego. Vetëm unë s'pas kam qenë John. Lungo, Rasim. Ua, po mu s'pas, që s'pas ka vonë kë? Bla, bla, bla. Qa meme pas kanë bo? Falë se doli meme. Që ka i faqe pas ka meme të ronta kë? Që ka një faqe meme shumë kështu. No name ka emrin. Sejda. Sejda G. Cek. Ajo që ka bo për motrat. Për motrat, e. Pas ka bo shumë meme të ronta. Hajde, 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 grupi hecim. Hecim, e erdhën më një këtu. Hajde grupi, hajde grupi hecim, ku jeni zemrat e mia? Lot. Hajde, hecim grupi, hajde një. Legjenda. A s'kena një kapele pak të në këtu gjithë natën, të natën. Hajde një njerëz, kemi në një në fund të grupi. Wow. Qa mirë mesh. Qa ke o Ramo, qa ke? Shikoni pak çka ka marrë nga grupi. Këto gjëra No, vabe, memet. Hecim, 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 zemrat e mia, gjuni, o shpirt, o shpirt. Gjithë dashnorët kur Hajde një X3, X3, X3. R3, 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 R3. X3, X3 që kena, guys, çuna. R3, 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 R3. X3, No, vabe, sa lot. X3, no? Sa lot isha kur isha tap. Sa më pëlqen vetja kur jam tap. X3. Jam shumë kare. Her trash, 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 her trash. Sa kare jam nga minja, shjarot. Hajde, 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 forca. Bira, zot, si o bona. Zot e palla, zot e palla. Hajde një forca, forca, forca. Besi, faleminderit. Buzët kam prek vetëm te poshtë, pak fare 0.2 i shtova, vetëm tu në mes. Ta bëj si beb, tha. Kështu. Si duket imazhi im? Kam ata që kanë pjesën e imazhit tim. Ja njerëzit ma në Tiranë, sallonët ma kështu. Night, Kati. Sorry, I didn't Ma pay kështu attention. jam. I'm not in the mood. Kam imazh të bukur o Good night, njerëz, sweet shikoni. dreams. Kam imazh që kushton o njerëz. Kupton? Uzer, thank you. Pa kare nga minja jam unë. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Thank you. Elhamdulillah. Tre lule, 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 tre lule. Tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule. Tre lule qifsha mbyth. Ja, sa ikin gifterat, ikin gjithë. Ku ikët atë qifsha mbyth, ku ikët? Komentoshi gjithë është parë. Tre lule. Sa shpejt ikën, a? Po ku ikët re? Bë falinderit, dy lule, dy lule, dy lule. Ja, Ramo, rrin këtu Ramo. Ramo, qa ke o Ramo, qa ke? Qa po vëzhgon? Qa po shef këtu? Qa je tu pa? Përshëndetje, ua. Ka frikë mos të Ua, gjejnë. qa po të ke vonë, moj. Kujdes se mos nuk lejohet kjo foto, moj. Se ke atë, apo lejohet, nuk t'ja problema. Lejon fotot me kështu gjëra në dorë? Besi, shumë faleminderit. Lejohet me këta gjëra në dorë, se mos t'hapin probleme. Po? Mama mia, amore. Sa i egër je, amore, qa ke? Na shtyve frikën, do me vrane një. Kaj ra, natë, e. Ramo kaj natë të desim, plasi bytha. Hajde, hajde, forca. Mama mia. Sa që e ke gërsu me gru. Ka zhiva. Bjonde. Ramo. Qa ke më Ramo, qifsha mbyll, qa ke? Qa ke o Ramo, qa ke, qa ke më? Nuk flas nap me njeri, vetëm me gifterat. O, sa më hatë. Kam një ide për një emër, por do e çoj ke adresa e re. Qa jemi, me qa adresë me? Po pse mbyll adresën ti, me qa ke? Pse e mbyll? Pse e mbyll? Hajde grupi, kemi na një këtu. o. Kush do takim të gjy gifte? Hajde, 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 hecim grupi, hecim, hecim grupi ta marrim të lojë, se kemi 5 fitore. Do më heqi 5 fitore të grupi, hajde një. O, zoti madh. 1000 pikë keni follow. Edhe të flasim privat, hajde një. Sekondat e fundit të grupit se kam 5 fitore, kam 5 fitore, 5 fitore, 5 fitore, hajde një. Kemi 5 fitore grupi. Gjuj 5K. A pse Marina Vjollca është kjo, se dia kush ishe kjo, se unë s'para njoh. Motra Thank you, Luana, si e Besi. kam. Mm. Shumë faleminderit, Bes. E mira, di gjona shkreta. Më shkujti kur isha Shqipëri. Hajde, E, Marina. Me e bukur Luana. Hajde njerëz forca. X tysh e kena. I ngjaj. Seriozisht unë i ngjaj Luana, se me, me u dobësu unë, unë i ngjaj. Parazit se ajo super pijë. Tysh. Super pijë, me ti se majnë dieta ato, majnë palestra, majnë pini ilaçe, bëjnë opera, operime, bëjnë. Pse nuk i ngjaje? Herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh, herë dysh. Ile se harrova me pa Luana Vjollca, hu, harrova me bo videon. Qa të arpidhe është ajo që ja robt. Ua, sa follow kam bë, për ti ish gjithë to, unë me që kam to me. E s'ma kanë thy. E, a mu më pëlqen ma shumë Luana, më pëlqen shumë. Ti fshi gjithë to që s'ma kanë kthy follow. Giftera janë besqimet, giftera. 139 mirë i kam. Hajde, tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule, tre lule. Thank you, amo. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, grupi. Kush ka mundësi? Dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Syna s'ke live festi, sa u mërzita për live festi. Syna dy ditë live pranaj. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, dy lule, grupi dy lule, zjoni. Zjoni më grupi se më duhen dy lule, ku jeni? Bravo Fatjon, edhe i lule, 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 bravo. O Elira, X Duhen e gjomi tysh zemër. tani. Ahmed. Uzer na qave karin, hec për jashtë, na qave rroçkën. Her dysh. Her dysh, her Ahmed, dysh, her dysh, her Abasi, dysh, her dysh, her dysh, her faleminderit dysh. shumë. Na duhen 5000 me ato grupi, hajdeni. X tysh, hajde Ahmed, a ke Her mundësi dysh, her pak dysh, ma her dysh, her shumë. dysh, her dysh, her Aris, dysh. Her dysh, her dysh, o grupi, hajdeni, e kemi her dysh. Oh, sa më dhema. Benji, plus Her dysh. 1000 Edna, Edna Rip, Her dysh, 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 o grupi gjuni që Neshtu të keni grupi. Gulamu. Edlira gjuni e gjodhe ti, Aris, hajde. faleminderit. Qa do them unë ty po rri? Fatjon Vito, faleminderit. të Tanto ho già mbyllur ka dy ditë. Dovevo rientrare entro i primi 50 in Italia. Kam dal 55, kam dal. Po s'kam qenë unë dy ditë live pranaj. Kam qenë një ditë në sallon. I ditë tjetër kam qenë rrugëve. Mamma mia, live fest është kjo, është ka qenë ëndra ime më e madhe. Mblidhen gjithë tiktokersat më të mëdhej, kush fiton, shkojnë në Londër ose Las Vegas, ku i çon TikToku, paguajnë gjithë TikToku, edhe japin e, atë trofeo. Um, Trofeo, Fatjon faleminderit, ajo gjë e ëndra ime më e madhe. did the TikTok invite you to go? Jo, me, s'kam fitu, s'kam dal. S'kam dal, do t'jesh lojtare forte, e gru. Shumë, shumë, do me tanë millions, like, aha. Fatjon, faleminderit. O Fatjon. Gjuj 1000 pikë të bëj follow Fatjon, hajde, ton shakarin. Ato më duket që invite se edhe do jesh edhe gifter e fort edhe lojt Jo, në shkon hall. jo, ka shku No? një lojtare greke që kishte 10 veta live kurva. Po ka dashnore që i gjuhet me? Aha. Shumë e fortë, po po, nuk e më se kishte emrin. Ka që edhe Baby Janis dhe ajo transi që lozon e greka, ajo Po, bjondja. se e shoh që krejt Ka qenë. hostat, do me Ka thënë që qenë. e kanë edhe nivelin 40 shumë e lartë nivelin. Jo, ato janë tjera, s'ka lidhje. O Fatjon, 1000 pikë ke follow. Po, unë s'kam qenë kur, 5 vjet, ondra ime, më Aris. zyrtar ajo është. Që të bësh? Që të bësh? Hajt mo. Ecim para. Ku qa gifti ishe ky i ri? Oh my Mos na Fatjon follow e ke shpirt. Më pranoj që i follow se kemi muhabet unë dhe ti. Lena, mo, Lena. Bakon TikTok, jo Hiku nuk zemër, hiku po i muhabet aman, do të rri mirë, të lutem. How comes? Thank Jo, you, kisha Bakon mutin gjithë dhe TikTok, zemrat e Aris, mia, më falni. Ahmed. Thank you. Fatjon më prana follow, o ton shakarin, bravo, pranova. Faleminderit Why shumë. you not a strong gifter, man? You live in England, you're supposed to be strong. You gift three flowers. Aman, moj, aman, aman, moj dreq. This guy. Erdi peshku, erdi peshku. Erdi peshku, ora 2. Është koha e qirjes. Her dysh, her dysh, her dysh, her dysh, erdi salmoni. X dysh, X dysh, X dysh, X Hajde, her dysh, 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 her dysh. Grupi kush do pidh gjuni? Kush do piçk gjuni? E kemi her dysh, e kemi her dysh. Mua të yllin kush ma kishe bu unë se s'mo e men? A, ma kishe bu kjo goca. Su duk mo kjo goca. Edhe më boni yllin edhe su duk mo. Ko e skualeve, mamma mia. Lasciamo perdere. Haris, faleminderit Haris, një pikë ke follow dhe surprizë në privat. Qa do zemra, qa do ti shpirt? Don feçkën ti? Tre lule, tre lule, sa fillon kjo Apo në i tani? kar arab me pa. Tre lule. Tre lule, tre lule, tre lule. Aris, ma boni njoni sot. I qova unë i video, e, jo i thash më fol për i videon timin, e më tha mu. A duket karja ti të më tha mu? Ngela kështu unë. I thash unë, po, po, duket dhe karja ti të më tha mu, a duket karja ti të për zotin. Edhe i lule. Ma, terribile. Edhe i lule për zotin e madhua bita. Edhe i lule, edhe i lule. Fatjon. Një avion, Fatjon. Her dysh. E, pra taman, hame se s'tash emra unë, sa që unë ditë, aha. Her dysh, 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 her dysh. Her dysh, hajde, ne kemi her dysh. Ah, Nuk se s'ka salmon, jo, këtu që ka sardele. Që ka sardele, jo salmon, o njerëz, kena gatru peshk. Kush se Her ka një dysh. kapele? Her dysh, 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 her dysh. Fatjan! Fatjan! Fatjan, du sushi zemra, sushi! Sushi zemra, hajde Fatjan! Se kam tre javë pa sushi, Aris! Fatjan, gjyre në gjithë modhe, o drejq, o Aris! Aris, 1000 pikë follow dhe surprizë. Hajde, her dysh, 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 o Fatjan, ha më burr. Do flasim apo jo? Aris 1000 pik follow. Hajde. A do të kesh kontakt me mua apo jo? Ti Fatjon si e ke syun e Karin? Me dhe ato në shkreta. Ah, zoti madh, sa është viti i ri as sot. Sot, as Krishtlindje, sot do jenë Pashkët varri Karin.